Në shumë familje shqiptare, gjeli detit është traditë e ndërimit të viteve, por ndryshe nga vitet e shkuara, duket se familjet elbasanase nuk do ta kenë këtë traditë në tavolinën e tyre. Tregtarët në tregun e shpendëve në Elbasan shprehet se nuk ka blerës pasi edhe çmimet janë shumë të larta. Po, punohem blerë, po s'kam blerë ala. Po, në leverdi, po që da bëjmë, në deshesëm? Deshesëm, s'kem që da bëjmë. Në leverdi, në leverdi, kosa se lartë, po. Produktet bujësore kanë vajtë 3 fishin. E mershëm isi me 250, me 280 maksimumit, dhe shi e marën 650. Nuk ka kostot lartë, nuk e mullon. Po pse s'thoni ju që pëjshes me humje? Qeveria miratoi shpërblimin 5.000 lek për pensionistët për fund vit, por me këtë shumë nuk mund të blehet një gjeldeti. Të njëjtin fakt e konfirmojnë edhe vetë pensionistët, por dhe qytetarë të tjerë, të cilët thonë se rritja e çmimeve do të ndikojë tek tryeza e fund vitit. Djeli janë shumë shtrejtë, goce. Nuk kemi bërë, pensioni kam 150, qëfar të bajnë unë, dytërëm, të të marë pula kështu, shtetit, së herë më gali. Nuk del, që e mbet i gjashtë. Ka të piti burë, ku të hajnë? Jo, së kam blerë akoma. Se a delë që do? Se a dalë do? Janë të shtrejnë. Po të shtrejnë? Na i se a dalë do? Ky ka qenë një vit as pak i lehtë në aspektin ekonomik për familjet shqiptare, gjë që pritet të reflektohet tek tryezat festive.